Dhe gitarës unë. O Arodo, shikruaj, Po, po, Klevis. Jo, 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 Klevis. O, Klevis. O, Klevis, pa kjera më, o, Klevis. O, Klevis. O, O, Klevis. dalo lindo, shiro Aro, shif O, shiro Klevis. se ma ke marrë. Jo, Ma ke ofenduar plakën sot në live, do të shiro. O, Klevis. O Klevis. Aroro, shiri, do të shiro. Jo, jo, kështu, o, Klevis. Do ta shit 14 breza, do të shiro, do të rjep, do të shiro mu pidh. Hajde të shifsha rob në pidh, hajde këtu. Deshe këtë të shifsha gruan mu në pidh, hajde këtu. Hajde të shifsha rob në pidh. Hajde të shifsha rob, këtë do sjellësh, do të shiro mu në pidh, do të rjep aty në Itali, do të shiro. O të shifsha motrë mu në pidh. Mua do më ullësh mua ti, do fam na mua në emrin tim ti, do më kapësh mua ti personalisht, po me këm ngatron mua me diamantin. Gjete diamantin, a fute diamantin ti, do më ngatrosh mua me diamantin. Po do të shiro mu pidh. Do të shiro të alo, do të rjet, do të shkërdhej rob mu pidh, do s'ket pidh motrën që të shtoj. Hajde në Vlorë, si të duash, se s'fute njeri për ti, do të shiro mu pidh, se më ke qarë kari, se ka mallet e mia. Do të shiro mu pidh dhe ta marrë vesh i TikToku, do të të rjet, do të shirë motrën. Hajde të shifsha rob në live tu. Hajde, deshe që të qaja unë, këtë po kërkoje ti. E ti unë që këtë po kërkoje. Hajde. Këtë po kërkoje, do të rje barun, do të shiro mu në pidh. Hajde këtu. Hajde të po s'ta mbusha kokën pluma, do të shiro mu në pidh, sa futesh Vlorë, Aron. Këtë deshe të qaja unë, se këtë po kërkoje, do të shiro, do të rje baron. Dëgjove, të shifsha rob mu në pidh. O rob shirë. Që më bën si me tradita, më bën si burri i rënd, do të shiro mu në pidh. Ty, edhe këtyre robshirave që më komentojnë këtu. Aroni, Aroni, pek, do ma shkarë. Hajde vlo se do të shiro mu në pidh, Aron. Do të shit 14, do robshirë. Do të bëj që të mbyllësh dritare, do të shiro mu në pidh. Hajde këtu kur. Hajde të shifsha rob në pidh, se s'dua të të fus njerëzit aty të të vinë aty të të pataksin, rob shiri mutit. Hajde këtu bojaxhiu mutit, të shifsha rob në pidh. A se më ke qarë karin o të shifsha rob në pidh, vetë vetë e brënda, po do të shiro ta mush kokën, do të shiro mu në pidh. O rob shirë. Hajde këtu të shkërdhefsha rob. Habe lajpin, o, motër shirë. Këtë deshe ti, të shaja unë se këtë po kërkoni. E, si gruan, do të shirop dhe do të shit 14, po të ka baro rob shiri, do të shirop mu pidh, ke pyt vish vetë, cilën na jeri në Vlorë, po s'ja shiva motrën ta rjep, sa të futesh në Vlorë, do të shirop, do t'ja bëj kokën me xhunga, do të shit 14. Këtë deshe të shaja unë, po ndje mua më qafi, këtë po kërkon ti. Do fa me emrin tim ti, do kuris në emrin tim, do emër me emrin tim ti. Dëgjono, të shifsha Aron që më rria sot, do të qi gruan, do të rje pa Aron. Baj më. Baj më qa do të bëj, do të qiro. Mos të të vi aty në Itali që tani të të qiro, të sjell njerëzit aty, do të qiro, do të rje. O boja qi, do të qi gruan, të qiro, po pi. Baj më, do kesh shpëtim, të shifsha motrën, mu pi se ka be njerëz që s'duhen të një. Baj më, të shifsha Aron, pi. Më ke thënë dje, më ke thënë dje që Klevis, ciao. Po shkem të këm ty dhe njerëzit e tu. Ti se di kë kam mbrapa unë. Të po kërkoje ti që të qaja unë. Të po kërkoje ja po të qaj, po të shiro po në sy, edhe kur t'jesh të hapër do të them prapë. Po të shiro, do s'do ketë pidh motrën që të stoj ty. A Të po marove? kërkoje në motrën. A marove? E, Kjo e ja do një shifsha rrofje, rob, një të rroje shifsha. brutalisht. Me kome, shka, do të shiro të aro, do të rjep. Le të vetë O, për jetë, shishe që janë, të shiro, do të Jo, ti rjep. Unë ti do të Të sakatoj. shifsha rob, mua mu në plakën ty, susi, unë të flas tamam me plakën ty. Ti më si karter mua, më dhe emra, më më kontradite mua, këtu ti. O njerëz, unë jam të vujt në shpirt tu i një të fjalë, jam të nejt se ju ma keni shkatru jetën ju komentuesit, dhe i ra njerëzit kot nuk ra kush ka të vasë, nuk vjen kush me të sakatu kot, po e ngjeni si ban shohë të më shanë familje, edhe më stuni se aroni shasë se kthej, as një të shame, ky rob vetmi, as smutin s'mundet m'ja hongër. Po unë e këta do ta thej në bel, edhe mos më thuni mrapa mu nesër mas nesër, mo një men mirë këtë se lisi ju memeve rrinë të bo meme. Mo një men mirë këtë fjalë që më telefon. Mos më thuni mu nesër mas nesër, jo ke sha, jo se ke sha, jo s'ka sha, jo ka Ti sha. ke sharë para 3 E vjetë dëgju të vetë? sharë me temë vetë, tu më ke sharë në E rasa. dëgju vetë. Hajde, Ja, se me temë largoni vetë sa ti e tu. Do famë kur isi tim ti, do të hapu famën, do të shiro, do të rje paron. O Kleves, Kleves. Do ta tregoj vaj, do të shi motrën mu. pith. Je shumë i Hajde vllo, fortë. të qifsha rob, që na mësi rob qirë, se na E, ke të qarë pari, do të qirë marrë në pith. Ty e më të miri do të marrë qiro. Cila e më të miri do të qi motrën mu pith. Ai që fute për ti do të shi miu, do të rjep, do të djeg me aci, do të shi rob. Rob shi, do të djeg me aci, do të shi rob mu pith. Ej. Më ça do të bëj, do të shi motrën mu pith. Të po kërkoj, ti që qaja unë, qifsha motrën, do të fush mua brenda. Po do të shi rob, bjerë numri, qifsha rob mu pith. Pasha zotin, inshallah pështon ki morrej keq ti. Po pi. O le të vi kush dojnë lorë, po si shivat 14, mbaj mend. Aj se aj se drejtohem. Hajde. Se po kërkoni ju, hajde u shifsha rob mu pith. Hajde ro rob shiri, hajde, se më ke qarë kari. Ko findon t'jo të shifsha rob para plakës aty. Mu të flas mirë para plakës, flet e plaka mirë. Më bën mua ti para tre vjetësh, thot. E mbyllu mua betin, o të shifsha rob, më ke shanë raca, e ta teva, thash shifsha rob, para tre vjetësh. Po thua ti për plakën tim që ka qenë plaka ime para te. Qa nga trondi? Në një këta këtu për TikTok ti. Po do të qiro, do të rje, po do të qiro, po më bidh, ma e më qa do të bëj. Të shifsha se këtë deshe ti që të qaja unë, mu dalë, o lino, tha se s'maj me unë. Nuk jam unë si këta që, e ke parasysh. Hajde u shifsha rob mu n'pidh. Po do të shi rob mu n'pidh. Sa të futeni vlorë, do të shi rob. Do të rje, po aron, do të shi gruan, ma e më, do të shi të 14, të deshe. Do të shifsha rob, të linë, shifsha rob mu n'pidh. Se ma keni marrë për How old are you, man?